Njerëz të dashur, ka qenë ditë shumë e lodhshme, por e mbushur plot. Do live fytyrë me ju. Dua të bëj një video ku ju them fakte për veten time, duke bërë gjëra gjatë ditës, sepse vetëm një video ka me fakte për mua. E mbase jeni njerëz të rinj, nuk e ke dini kush jam unë, dhe nuk më njihni, dhe dua që të më njihni, në qoftë se ju intereson. Dhe që nazën, sepse sa herë laj fytyrën, më bëhet gjithmonë më lirohet. Dhe më falni pak të gjëndje kështu. Por, jam shumë gëzuar, sepse sot u njoha me një vajzë shqiptare. Unë së para shëqruam shumë me një shqiptare, sepse nuk është e gjej. Por, dy shoqe që i kam, jetojnë në Kaliforni. Dhe, kur mora vesh, shumë rastësisht, më falni që se shikoj, shumë rastësisht që një vajzë pianiste dhe shqiptare do ishte këtu për 5 javë, po jap shumë detaje. U gëzova shumë dhe kaluam shumë mirë sot, qeshëm shumë dhe gjëja më e çuditshme është që ajo një nga shokët e mi më të mirë nga Shqipëria dhe shumë botë e vogël, sa e çuditshme. E më përna pësnin të gjithë çfarë gjuhë flisni. Kam patur një shoqe më përpara që sa herë na pyeste njëri, a bën të jam nga Greqia dhe më vinte shumë i natë, po na bien qerpikët. Sa herë veri melun dhe heq pastaj rimelin, do më bien një 17 palë qelpik. Pas kësaj, më ndodhi një gafë, shkova tek puna, dhe tek shkolla dhe kur ngjitesh në katë dytë ka një alarm dhe unë nuk e prisja që të binte alarmi se kam bërë asnjëherë dhe mbeta njerëz po via kodin edhe nuk e bëra dot në kohë, u panikosa dhe filloi me një herë alarmi, pastaj ka shpejt poshtë sepse merret në telefon policia sikur jam unë hajdutja. Shkova poshtë, ju thash: "Hej njerëz, të katë të parë alarmi lart." Po bie edhe u rregullua puna, po u tromaksa, u futa në panik, do të thënë. Dhe kisha edhe një student që nuk po më dëgjonte fare. Për shembull i thoja: "Bëj këtë." Edhe ja bënte jo. Jo, çfarë ti bësh? Nuk ke si i thua. Ti thua për shembull bëje, sepse s'do. Okej, mos e bëj. Mirë, po nuk ndihem mirë kur e bën nxënës kështu. Domethënë ka shumë njerëz që janë në piano kot, domethënë. Dhe fëmija 5 vjeçar të teston, më kupton? Të teston, dhe po më teston ai mua tani. Dhe unë normalisht nuk nxjerr dot veten time, duke i thënë po më dëgjoj, por normalisht do të cilë e mirë, sepse ç'është ajo mësuese që fillon dhe i thret fëmijës, ka bazë fare, por thjesht po më ngrishin shumë nervat sepse s'po bënim dot asgjë. Në fund të ditës unë aty jam për të mësuar piano, jo për të dhën edukat ose gjëra të tilla. Nuk e di, kur të kem fëmijë unë, shpresoj mos më sillen kështu. Besoj se do jem shumë disiplinuese. Do t'i fut në sporte, sepse ne nuk na kanë futur në sporte hiç. Kush e di, unë mund të isha një sportiste wow, për shembull, nëse isha e futur që e vogël. Siç tashmë ju e dini, unë mbusha 28 vjeç, nuk e di, ne ju dukem si 28, nga një 20 tonë që unë ju dukem më ere, se jam më e shkurtër në jetën reale, se base mund t'i duka një, jam goxha e shkurtër, dhe duke më ere, dhe më thënë, shumë njerës më tonë që nga mënyra si silem, jam më, si është termi, jam më rritur, më plakur, nuk më përqenë të them këshu, jam më madhe në mosh. Kam parë një video, një dermatologjiste që thoshte, dermatologe më falni, që thoshte që kur lani fëtyrë, du t'a lini të pak të në të masazhoni, du t'a lini të pak të një minut në mënyrë që të funksionoj më mirë. Unë kam ndyrë shumë të madhe kote fundit në fytyrë, sepse vëndi ku jetoj tani është shumë humid dhe është një vapë madhe, o sot qëfar vapë që është, dhe e kam shumë më të ndyrshme. Një nga këshillat që kam unë, si 28 vjeçare për ju, është që mos e merrni çdo gjë seriozisht. Unë bie shumë prej kësaj dhe kur ndodh diçka e marr shumë seriozisht, domethënë ekzistenciale fare e bëj gjë, domethënë i futem, analizoj dhe në fund të ditës nuk ka rëndësi.
Rëndësi ka që jemi mirë, ose dhe kurse jemi mirë, gjejmë gjithmonë një gjë, do të thënë që mund të jemi grateful. Kështu që jo çdo gjë do ta merrni, s'po gjë do këtë gjë, tretinojnë. Jo çdo gjë do ta merrni seriozisht, do të thënë bëni light, si t'ja shpjegoj. Kur them mos e merrni seriozisht, nuk po them mos bëni më të mirën që mundeni, thjesht po them që mos i merrni gjërat për shkakun kështu bobo. Çfarë do bëhet, sepse unë e bëj shumë herë këtë dhe përpiqem të ndryshoj. Kështu që nuk e di në më kuptoni tamam, por që duhet të bëhemi më sportiv, nuk e di si mund ta themi, më të fortë, jo të viktimizohemi, thjesht të vazhdojmë të bëjmë më të mirën, sepse nuk ja vlen të jemi të mërzitur. Më kupton, nuk është se të ndihmon, vetëm kryes punë. Më mirë të shtysh veten dhe të jesh mërzitur, se të jesh mërzitur dhe të rish kështu tur i varur. Më kupton se thjesht nuk të ndrit gjë. Kurse një këshill tjetër që un kam për ju është që të krijoni rituale dhe gjëra që ju bëjnë ditën më të bukur. Për shembull, momentet e vogla janë ato momente që ja bëjnë jetën më të bukur. Ka disa njerëz që kanë momentet e mëdha, por jo. Jeta nuk ka shumë momente të mëdha. Ka shumë momente të vogla. Dhe momentet e vogla janë ato që duhet i bëni më speciale në mënyrë që të ndiheni mirë me veten tuaj. Për shembull, un tani po bëj self care, po bëj fytyrën. Dhe mezi pres ta bëj këtë gjë, më kuptoni? Mezi pres, sepse e bëj ritual. Për shembull, tani po flas me ju, po shumë herë nuk bëj ato këto. Po shumë herë dëgjoj podcast, gjëra të ndryshme, edhe është qef. Aq qef sa që harroj të shkoj në vëmendje ndonjës, më thot Charlton, ku je? Ku mbete? Një këshill tjetër është të gjeni diçka që nuk jeni të mirë. Për shembull, box. Unë I suck at boxing. Nuk do ta bëj për shumë kohë. Është momentale. Por të gjeni diçka me aq sa keni mundësi në mënyrë që truri të vazhdoj dhe shkoj të para, më kuptoni, të krijoj lidhje të reja, neuronet të reja, nuk e di të më thënë si është termi i sakt. Por që duhet të shtyni veten të bëni gjëra për të cilat ju në basë të ndihni çuditshëm, sepse bëni me konfident. Siç nisa palestrën unë që nisa para 2 viteve e gjysmë, diçka e tillë, kur nuk e prisja që do më bëj kaq pasion. Në qovë se gjdo gjë fails, unë do bëhem personal trainer. Si thoni, të bëhem një video me më shumë këshilla. Në qovë se ju përqenë këto loj videosh, do bëhem një playlist të këtu me disa video të ngjashme të cilat kam folur. Nuk performojnë mirë, sepse audiencia shqiptare nuk është se i ka qef të loj videosh, por unë i kam shumë qef t'i bëj. Kështu që në qovë se jeni të interesuar, më të shkonin të lërë.